Ministria e Shëndetësisë mohon mbërritjen në Shqipëri të gripit amerikan. Epidemiologët e Institutit të Shëndetit Publik kanë regjistruar 5 rastet e para të gripit të tipit A dhe B nga 72 mostra të analizuara, viruse këto që kanë qarkulluar edhe më herët në vend. Të gjitha rastet janë trajtuar në spitalin infektiv dhe kanë rezultuar me bronkopneumoni, ndërsa njëri prej tyre ka qenë në gjendje shëndetësore më të rëndë. Drejtuesit e shëndetësisë shprehen se nuk ka vend për panik pasi bëhet fjalë vetëm për grip të zakonshëm. Gripi si vjetshëm është një grip i zakonshëm stinor. Nuk ka vend për etiketime amerikan apo një emër tjetër. Ky grip stinor ka një veçori që ka në qarkullim 3 viruse, 2 të tipit A dhe 1 të tipit B. Neve në 5 mosta që kanë ardhur këto me të rezultuara pozitiv, janë nga qytetet spitalore universitare, shërbimi smundje infektive. Të gjitha rastet janë në gjendje shëndetësore të mirë, nuk ka raste fatale. Virusi i gripit stinor mund të japi komplikacione të bronkopneumonisë në rastin konkret, por mund të japi edhe komplikacione që prekin sistemin nervor qendror apo ato që ne quajmë encefalite virale. Një nga rastet ka qenë rënd. Drejtori i politikave shëndetësore në Ministri, Pëllum Pipero, thotë se gripi sezonal ka prekur vendin, por sipas tij situata epidemiologjike është e qetë. Të dhënat e IShP-s tregojnë se janë regjistruar 2500 raste më pak se e njëjta periudhë viti të shkuar. Pipero deklaron se ekzistojnë të gjitha medikamentet për të luftuar shtamet e gripit që qarkullojnë në vendin tonë. Situata aktualisht është e qetë, duhet të them është fare e qetë. Në krahasim me të njëjtën javë të vitit të kaluar, ne kemi 2 apo 3000 raste më pak të infeksioneve të sipërme dhe të poshtme të rrugëve respiratore, çka në gjuhën popullore quhen viroza të stinës. Në përqindje i bie diku ke 35-40% më pak se sa vitin e kaluar, por situata është po kaq e qetë edhe në Europë. Drejtuesit e shëndetësisë bëjnë apel për vaksinimin e kategorive më të rrezikuara, si cëmurët kronik, fëmijët dhe të moshuarit për të parandaluar rreziqet.